financohet to 500.000 lekë ti se kur dali ky janë para, shumë para që hidhen gjatë kohës fushatës. Më kupton? Do financohen njerëzit që do punojnë, që do dalin në terren. Nuk po them blerja e votës, se unë kjo blerja e votës në Tiranë mund të jetë fenomen e zëm që mund të ekzistojë, por nuk besoj se është fenomeni thelbësor që deformon votën e metropolit, pra e kryeqytetit, nuk e besoj. Po thoja për shembull që kanë dalë ta me thes me lek që t'i blejnë vota. Jo, nuk është kjo. Por ama një fushat, tani ne e dim shumë mirë që nëse një kandidat i Tiranës dhe ti e di shumë mirë, një deputet, i duhen 3 milion euro për dalë deputet. E kupton ti tani për kryetarin e bashkisë janë Jo, supozo që duhet nxjerrësh 38 veta deputet, po e bëjmë kështu llogarin. Se tha, po desa po e bëjmë. Po, janë në 38 veta deputet. Po. Sa e kanë kuota Tirana? 38 deputet. Pra nëse deputet është 3 milion euro, po të me të logjik, shkojmë të 100 milion euro e më shumë. Problemi është se besoj se në fushat, në të gjithë, për të rrafur gjithë zonën, për të bërë gjithë të betejë, që është duhet pak të 50 milion euro. Për të pasur mediat që të suportojnë dhe të nxjerrin çdo lloj kalimi në garë, gica rrugica vetëm me karburant që të lëvizin e do vinë është E dyta po, vetëm infrastruktura logjistike, njerëzit që do paguhen, zyrat që do hapen, takimet që do bëhen. Në këto takime do hahet, do pihet. Ore muzika, pa muzika, jo Njerëzit që kanë influencë në për zona caktuara për shkak të fisit, për shkak të pozicionit, për shkak të fuqisë financiare, duhet të ushqehen, duhet të suportohen në mënyrë që të fillojnë të lëvizi kjo makineri dhe të sillen njerëz. Por ajo që mua më bën përshtypje është kjo, sepse njerëzve i ushqehet një ide shumë e thjeshtë, nga mëngjesi në darkë. Këta fitojnë se kanë përballë një person i cili është shpallur non grata, ky person i shpallur non grata ka zgjedhur disa njerëz të cilët nuk janë të votbesuar dhe kjo është arsyeja pse fiton Rama. Se kjo është diskuri, do më thënë, kaq shumë është kurur dhe kaq shumë është thjeshtëzuar. Edhe për ditë ushqehet me këtë që shiko sepse po iku ky bie Edi Rama. Ndërkohë se është e vërtetë Edi Rama nuk bie as arrestohet Arben Ahmetaj. Edi Rama nuk bie as arrestohet ndonjë drejtor. Edhe këto më jepen si trofe që shko se ç'bën drejtësia. Edi Rama ndoshta nuk bie edhe po të arrestohet Edi Rama. Vet, bravo. Edi Rama nuk është nga burgu. Një person. Në qoftë se po flasim gjithmonë sipas Kushtetuta, më falë një pyetje me që se ja. Të dhe teorive që ngrihen publikisht, ë. Kushtetuta e ka që kryeministri po s'ishte në punë. E ka kushtetuta që kryeministri po s'ishte në punë për 3 muaj ose 6 muaj, duhet shkarkohet? Shumë e bukur, dhe s'met njëri me këtë. Duhet e mat njëri një sa shkon sa herë paraqitet në punë. Dhe realisht a është eficient kur shkon punon, se mund të shkojë punë, mund të bëjë aeroplana me letër edhe që i gjuan. Vizaton një për qef. Ose mund të luajmë atë koshin që ka treguar kur takoi atë vrapistin, Speedin, që është ai një personazh të YouTube-it që shkon. Ore që vizaton, vizaton. Këtë e dimi. Po dhe që ka talent e dim, sepse fakti i shitjes pikturave. Unë nuk e vlerësoj dot, s'marr vesh, nuk jam kritik arti te kjo pjesë, po unë jam shijues në konceptin që diçka që më pëlqen, them është e bukur dhe e shijoj më pëlqen. Ato të Ramës nuk janë stili im, laps kryesisht. Edhe nuk e kuptoj, me thënë të vërtetën. Pëlqen gjëra çik shumë. Po. Po, thonë që është i mirë atë punë që bën tani. Unë mendoj që Edi Rama ka shumë talenta. Një talent për shembull ka qenë që është publicist shumë i mirë dhe kanë treguar artikujt e vet publicist. Që, po. Patjetër. Që nga letrat nga ferri, që ishin të famshme me zotin Gjela, Ina i brekët. Po. Atë kam atë, Ina i brekët, atë kam më të famshme. Si ka qenë kjo Ina? Se shoqe bankës, e kishte shoqe banka, shoqe klase, pse ma e men tani, po, po. Që ishte gjithë ideja, e kishte, nuk më kujtohet, po e kam lexuar disa herë. Ideja është që shkruante për një vajzë që e idilizonte, e kupton, edhe nuk e mbaj mend se si ishte muhabeti Ina i brekët, pa ishte titulli. Më pas e kemi parë talentin e tij. A do ta lexoj, edhe për publikun. Si ministër, e kemi parë talentin si kryebashkiak. E kemi parë talentin si çlirues të hapësirave publike nga kioskat e nga ndërtimet pa leje, po e kemi parë talentin e tij dhe si zaptues nëpërmjet lejeve të ndërtimit të hapësirave publike dhe të parqeve. E kemi parë talentin e Edi Ramës si mjeshtër për shkruajtur libra në një periudhë kur humbi zgjedhjet e Bashkisë Tiranës dhe tregoi se si u bë kurban karriera e tij për interesa okulte dhe më pas se si ky kurban ia vlejti sepse në 2013 mori pushtetin. U pa sa ishte fuqia e votave të Edi Ramës në 2013 kur iu desh që të bënte koalicion me Ilir Metën në mënyrë që të siguronte mazhorancën e mundshme dhe më pas është parë i gjithë konsolidimi i fluksit të interesave me të gjithë botën ekonomike, financiare, oligarkike, po ashtu dhe me grupe të tjera interesi, deri aty sa disa funksionarë të tyre cilësohen edhe si eksponent krimi, për të mbajtur si pushtet. Dhe gjithë kjo analizë, çfarë ndodh, thjeshtohet duke u marrë thjesht si një përplasje politike midis PD-së dhe PS-së, edhe gjen arsyet vetëm në kuadrin politik. Mbyll sytë, shoh ine. Edhe shumë mirë që ndodhin këto fenomene si me aeroportin. Po mbyll sytë, shoh inen, e ne i them Ina. Ina hiqi brekët, punë minutash jom n'parajsë. Po ty si të vjen, m'u tha pështyma në gojë, teksa përfytyroja me llahtar shoqen time të bukur që zhvishej nën urdhrat e Mehmetit egërsuar që i tundte para syve një shkop. Profesori. Me gjysmë zëri iu përgjigja, edhe mua. Mirë, iu përgjigja i lumtur, sepse më në fund do të zhbëhej misteri që më kishte torturuar gjatë gjithë natës e që më kishte bërë të bija në ëndërr me grushta e shqelma në një karrige duke ulërirë, Ina, Ina, hiqi brekët. Zhvishu, Marjeta, zhvishu se më plase, zhvishu o shpirti im, lene lalin të shofi pak Gjoksin e bukur si gjyle, hiqe tutën zemër, hiqe shpirt. Mos ki turp jem jemi vetëm, vetëm fare, lene lalin ta preki pak kofshën e bardhë. Nuk e di. Ina, Ina hiqi brekët, kjo është një nga pjesët e... Talent, hajde, është talent, talent. Kurse Muç Nano në atë kohë tregonte edhe kush ishte vajza që Rama i, i dedikoi, pra ka qenë personazh real Ina që Rama e ka... Personazh publik. Ja, ja, publik ma e shoqe klase që Rama e ka idealizu, i idealizuar ose idilizuar, e ka, mm -hmm. e ka dashuruar si kështu dashuri platonike, si thuash. Po. Ja. Uh, Unë e kam pas të plotë, po nuk, nuk e gjej dot. Po Mendon mm -hmm. që aeroporti, pra situata në aeroportin e Vlorës, do ketë zhvillime të reja, qoftë në pasoja ligjore, qoftë në publikim dokumentash dhe interesash okulte, apo mendon që do jetë një fiasko e cila shumë shpejt do shpërbëhet? Do, do me ndërhyrjen e shtetit, do gjehet një zgjidhje përmes kompanive që ne s'kemi për ta marrë vesh. Mm -hmm. Dhe besoj se të gjitha palët do ngelen të kënaqur.